pushteti pavarur, se ne kemi nevojë shumë për pushtetin pavarur, po a din sa po abuzohet, shumë po abuzohet, me termin pushteti pavarur. Pushteti pavarur nuk do të thonë pushteti pa kontrollueshëm, pushtet i pa verifikueshëm. Do të ndërtojmë disa mekanizme që ta bëjnë të mundur verifikimin e çdo lloj pune, e çdo lloj aktiviteti të një nëpunësit të administratës publike. Përmendën Kroacinë dhe unë marrë së punë të prej një emisioni televiziv, që priste për luftën kundër korrupsionit në Kroaci, edhe ishte shumë i bukur, sepse ishte real, edhe ne kemi shansin që të shqyrë në zodit, që të kemi të pasit në një emision të bukur që të tregojë realitetin. Se emisionet bukur janë kur të tregojnë realitetin, jo kur rrenë. Po kemi e shumë emisionet që rrenë, dhe shumë pak që të tregojnë realitetin. Po, falim në rëzodit që kemi edhe kuas që nuk rrenë pak. Ka disa. Në Kroaci ishte vendos, ishte apliku sistemi austriak dhe gjerman mbi sistemin drejtësisë, i cili bënd të mundur edhe kontrolimin e punës apo të halkave të ndryshme në sistemin drejtësisë. Kur kemi në një munges në respektimin e drejtëve një qytetari apo një cungim këture drejtëve, drejtani ku e kemi bënë e ankimimin, që se ka pas një kulturë ankimimi drejtani. Mirë fillë, nuk e existo një kulturë ankimimi. Një kulturë që të shikohemi, ti më bënë me të pa drejtëve, do ke mundësi në anku dikun. Edhe po ankohen. Po ku do ankohen? Unë ankohen të shefi i ati që më ka bënë me të pa drejtë. Në rrasin konkret të kryetari gjykatës për gjykatësin, apo të drejtuesi prokurorisë për prokurorin, apo të një shef policie për një policë, apo të drejtori i burimit njerëzore për një punojës bashkisë, edhe i komunës po ashtu, e kështu me radhë. Po ka sens kjo lloj ankese? S'ka sens, mos, është konflikt i pasur interesi. Nëse qytetari ka një konflikt me administratën, me çfarë do lloj punojës e administratës nuk mund të ankohet mbrenda administratës, është konflikt i pasur interesi. Dihet se ai shefi vetë do mbroj punojësin e vet. Dihet ajo punë. Ka ndodhë sa sa herë, ka ndodhë shpesh herë, jo sa sa herë, shpesh herë, në shumicën e rasteve të herë. Gjykata administrative të jep mundësin për të pas një vend, ku ti mund të ankohesh edhe ku mund të besosh. Do ketë edhe probleme dhe vazhdimësi edhe në funksionim e gjykata administrative, sepse nuk mund dalë jashtë realitetit shqiptar. Inshallah do jetë ma mirë se sa këtë gjykata tjera. Po të pasin, është një shansë, është një mundësi në luftën kundër korrupsionit. Po gjykata administrative me imunitet, me imunitetet në hapësirë e në hartë, në të hartën e komunikimit midis qytetarit edhe administratës, nuk ka për të kenë funksionale fare. Thjesht ka për të kenë lojë, si punë lojë, ose e deshët ju gjykata administrative, e deshët Europa, e deshët Amerika, shumë mirë. Edhe është edhe Europa, shumë mirë. Edhe është edhe këto të rritë, apo qytetarë tjerë, shumë mirë. Edhe është në sipërmarrje, se edhe është në qërjen tunë publikun si një gjykatë që merët vetëm me sipërmarrje dhe me biznesit, nuk do merët me problemin qytetarëve. Kjo është një gjykatë që mirë fillit duhet merët me problemin qytetarëve që kanë me administratën. Shumë mirë të thonë, e deshët jo jamë, jo bëmë në gjykatën administrative, në zorën në gjykatën administrative. Nuk ka për të funksionu në gjykatën administrative me imunitetet mes. Ska për të funksionu në fare, ska për të pasë fair rezultatit. As një lojë rezultatit. Kjo është vetëm një tadhje me njerëzit në Shqipëri dhe me publiku në Shqipëri, me qytetarë. Moment që hisin edhe imunitetet, atëherë po. Atëherë, gjithë janë barabartë paralizit, kemi një gjykatë që do gjykojë administrativisht, me drejtësi administrative, gjitha marrëdhëniet e punojësve të administratës me qytetarë, ndoshta nuk i përkasin sferës penale. S'ka bërë një shkelje penale zotnie, punojësi administratës apo në punësi, po ka bërë një shkelje administrative, për cilën duhet të jap llogari.
Po s'po ka njerëz që japin llogari, s'ka njerëz që kërkojnë llogari, s'ka njerëz që japin llogari. Po fundi fundit ne kemi një gjykat për krah, që kërkojnë llogari. Edhe nevet ne jap llogari. Po s'ka për të funksionuar. As llogari dhënia, as llogari marrja, s'ka për të funksionuar. Nëse kemi imunitetin mes. Si një orë më përpara me fillu me barazu patrisit me plebejtë dhe me sklejrit që e mërtohen me vegla punët, e t'i bëjmë gjithë barabar, sepse nuk e mëriton kërkush tjetë as t'lau, as me në ndarje tjetër, apo në ndarje tjetër klasore. Qytetarët nuk janë as kategorie 2, as 3 dhe kështu më radhë. Qytetarët janë gjithë barabar. Edhe gjithë barabar me gjykatësin, me prokurorin, me tuzin, me policin, me punojësin e doganës, me punojësin e administratës në komunë, bashki, e kështu më radhë. Me këshilltarët e komunave, me këshilltarët e bashkive, cilët janë teorikisht përfaqësues të popullit deri sa të marrin mandatin e këshilltarit, po pastaj fillojnë e bëjnë përfaqësues të interesave të veta personale. Mirë, po kemi ne një sistem që ta verifikojë edhe punën e tyre. Nuk po kërkojmë ne me ndërtu komisionin hetimor, miq dashur. Po duhet të ndërtu një sistem i cili të na garantojë transparencë. Edhe çënjen e verifikueshëm çdo punonjësi të administratës apo çdo përfaqësuesi ton. Qoftë në nivelin lokal, se nuk janë vetëm te pushtetet qendrore këtu. Këto lloj problemesh. Se janë as te pushtetet ekzekutive këto lloj problemesh, as te gjyqësorias, po janë kudo. Po s'ka për të funksionuar fare çmontimi i këtij zinxhiri, nëse krahas gjykatës administrative nuk kemi edhe heqjen e imuniteteve. Vetëm është një marrje në xhiro, një marrje në përtallje me gjithë njerëzit. S'ka për të ndëshkuar as kërkush nëse ekziston imuniteti. Dakor? Çështja është dim me kërku zgjidhje. E kupton? Se nëse ne nuk e pranojmë korrupsionin, mjaftojmë mos pranimin e korrupsionit, se ka shumë njerëz që edhe pranojnë edhe çojnë diçka të zakonshme, po ka shumë njerëz tani që nuk po pranojnë. Po çfarë bëjmë? E kuptuat? Po, dhe me halka të cilat mund të vend të ankohemi. Kam pasur një rast konkret, si taksa bakues i bashkisë Tiranës. Në muajin dhjetor më kanë ardhur për shkak të mos shlyerje të detyrimit të tretë, të tre mujorshit të fundit, më kanë ardhur për të bllokuar biznesin. Tani, në bazë të ligjit, unë kisha fat deri në shkurt për ta shlyer të detyrim. Në dhjetor më kanë ardhur policia bashkiake me makina 15 policë të bashkisë për të bllokuar aktivitetin. Dhe pas debateve dhe duke i thënë që me ligj unë kam afat për të shlyer dhe unë kam paguar, nuk kese si blokon kur unë i kam paguar, nuk kese si kam lishenca, për nuk e një detyrim i që kam. Dhe thash, ok, në rrita zënë, thash po shkoj të ankojmë të drejtori. Nese, u ndaj më abet, shpëtova nga blokimi, pasaj për atë pagesën e tretë, më lanë një orë kohë për të për pagesën, dhe pasi unë njojta me inspektorin e bashkisë, çfarë më tha? Ti do vjetë ankojesh të drejtori. Drejtori 15 kompjutera të 15 policëve ne kishe bërë dhuratë. Në duke ditu që biznesit në kishe 15 kompjutera, ne kishe marrë 15 veta që në kur të ndashim, pas të kishim sekuestruar, të gjitha kishim nga një dhuratë në një kompjuter. Kështu që është, unë do vjetë alkosha të drejtori që të kishe bërë dhuratë në malën tim. Normalisht nuk është normale, po ju thash, në moment që nësë kemi një partner, i cilit në dalë për zëtë kur kemi drejt, ju kur s'kemi drejt, po kur kemi drejt, nësë, bashkë konflikti hapur i ndërezi kur ti janë kohë mërë në sistemi. Komuna Prezës ndodhet në aksin rrugor Vorë-Fushë-Krujë kilometri 2, ndërsa kalaja e Prezës është dërtuar në pjesën më të largë të vargut Kodrinor që kufizon fushën e Tiranës në anën Perëndimore, duke përfshirë krejtësisht sipërfaqen e vogël të thyer të majës së saj. Prej aty zotëroi fusha e Tiranës dhe kontrolloi rruga me rëndësi ekonomike, politike dhe ushtarake që lidhet Durrësin me Prujën, me Lezhën, me Shkodrën e të tjerë. Gjithashtu, kalaja përbën një pikë komunikimi vizual midis kalave të Durrësit, Petreles dhe Krujës. Kalaja është vendosur në një zonë të pasur ekonomike, bujësore dhe blektorale. Kodra është një kresh shkëmbi shtupor që zjatët duke ullur gradelisht në drejtim të veriut dhe jugut. Pjesa më e lartë dhe më e sheshtë përfshihet nga kalaja. Në kohë janë bërë sheshime dhe nivelime të oborrit të saj. Burimi më i vjetër historik që bën fjalë për këtë kala është shënimi i historianit Marin Barleti në veprën e tij Historia e Jezës Skënderbeut. Dhe sa nga të parë që vizitoi kalanë e Prezës, ishte studiusi austriak Hani, i cili mbasi flet për numrin e shtëpive të fshatit, ai përmend edhe kullën Saati pa bërë fjalë për kalanë. Kalaja përmendet në studimet e Ipenit dhe Shuflajit, ndërsa në vitet e parë të luftës së parë botërore vizitohet Kalinci nga arkeologu austriak Prashniker.
Solidarizëm shpesh duket si opsion i vakët në shoqërinë tonë, por në radh të parë gjithë secili nga ne kthehet në identitet. Kush mendon se ka arritur një mërqenje ekonomike, të trashëguar apo të fituar, mendon dhe rrezikun e madh se kur e humb atë. Pra, dhe në secili mendon se ka diçka, imagjinata të çon tek ai që s'ka asgjë. Bota është ndërtuar përmes një rendi social të koordinuar në vite. Ky rend ngrihet në trashëgimi dhe në krijimtari. Secili përmes qenies tij duhet të çojë në mend se përveç tij ka të tjerë që jetojnë. Përveç mirësisë duhet mendojë se ka të tjerë që shpresojnë. Në botën e sotme shohim ndjenja të forta kapitalizmit. Për të jesh i pasur nuk do të thotë të mos jesh human. Të jesh i pasur materialisht është një shans i mirë për të qenë më shumë human. Në solidar çdo kush është ai që ka dhe nuk ka, por praktikisht të fitosh rezultat duhet material. Dhe kjo materie në botën e sotme ka emrin para. Në fundin e luftës së dytë botërore Gjermania u shkatërrua plotësisht. Ajo humbi dy luftra. Fëmijët që shpëtuar në luftën e parë ran dëshmorë në dytën. Dhe për shkak të mos thonë asgjë, lufta sjell krizë, shkatërrim dhe rënim. Dhe fuqitë fituese solidarizohen me Gjermaninë. Gjermania për 20 vite u ngrit dhe sot pak më shumë se 50 vitesh është për fuqinë e Europë. Ky fakt tregon se asgjë nuk gjet për gjithmonë, por dhe na dha një mësim atë fëmijë që lindën atë kohë ndërtuan të ardhmën e kësaj kohe. Stevie Wonder shkroi një tekst në vitin 1976 kur vizitoi Afrikën, vendin e tij. Ai ndërmori një mision bashkë me Diana Ross, Michael Jackson apo Lionel Richie, kompozuan këngën më të famshën e shekullit, We Are The World. We Are The World, këta afroamerikanë që lindën në Afrikë, me çdo fitim të këtij hiti e çuan në tokën nëm, ku vuajtjet mos njohin kufin të skamis, por sigurisht nuk është duken atë, sepse varfëria dhe fatkeqësia janë vëlla e motër në botën ku jetojmë. Në realitetin shqiptar të jesh solidar shumica nuk e kupton dot. Por dhe sikom shquhemi për bujari, për dashamirësi, për kjo vlerë konservatorizmi humbi, që me kolektivizimin dhe pastaj me kapitalizmin që s'di se ku e ka fillin. Kjo ndon në aspektin kolektiv, sepse në ato individual do ketë gjithmonë njerëz që nuk do harrojnë dot se dikur në eksodin biblik të Noas, të gjithë mund të largohemi nga kjo jetë si bora në rrezik të diellit. Duke dashur të përgëzoj Shqipërinë e re, Shqipërinë time, parimeve të vlerave tradicionale, të bujarisë dhe begatisë, uroj që shtylla jone e solidaritetit të përhapet gjithshkund. Emal Dutuka, student e vitit parë, Universitet e Vitrinat, Fakulteti i Drejtësisë dhe Juridikë. Mirëmëngjes Shqipërinë. Shqipëria e re po të fletë. Kur do të jetë momenti që do dalësh nga gjendja komës ku ke rënë? Pse e zvarrit procesin e shërimit nga dita ditës? Përse të zvarritesh si një ardhuc në pluhurin e tokës të pafund. Ky është shembulli që u jep edhe shqiptarëve që të zvarriten si zvarrënike dhe ata. Ne jemi këtu për të ndihmuar në ngritjen tënde, por ti na refuzove. Dhe ne se durojmë dot më këtë gjendje, që të shohim ty në komandën e zvarrënikeve ardhuc. Që marrën demokracisë ishin mjaft të padurur, për një Shqipëri të zhvilluar, të begat dhe pa korrupsion. Ky ishte punimi.